Shefi urgjent. Se mos të visë. Si ndjesh tani? Ndodhemi në spitalin e traumës, ku vizituam bashkë me drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit 2 punonësit e policisë të cilët janë dëmtuar nga hedhja e gurëve në drejtim të tyre. Ndonse lëndimet janë në kokë, në pjesën frontale dhe ka qenë ndërhyrja menjëhershme e ekipit mjekësor për të bërë dhe ekzaminimet përkatëse dhe ndërhyrjet me qepje. Dua të siguroj së pari familjarët që gjendja e tyre paraqitet e stabilizuar dhe nga ana tjetër kam një mesazh për të gjithë ata vandal të cilët guxuan të hedhin gurë ndaj punonësve të policisë së shtetit, janë identifikuar, do shoqërohen dhe do të vinë përpara drejtësisë menjëherë. Do të marrin përgjigjen më shëmbullore që parashikon ligji për ta. Kjo nuk ka të bëjë fare me protestën dhe me shprehjen demokratike të mendimit ndryshe. Kjo është thjesht një akt kriminal. Shkora.